Islami në përmjet haditheve 2 Ibadeti, nevoj e përkushtimit, si pas asaj që trasmetone buhurere, e i kamberi pasja qoftë ofën bitë e ka urdruar, gjdo ditë për gjdo njëje të trupit duhet i jepet sadaka. Tamdih mosha të që dëshiron të hipa po të ngarkoj barën bikafsh është sadaka. Fjale e bukur dhe gjdo hap që hidhet për të shkuar në namaz është sadaka. Ki të regosh rrugën dikujt është sadaka. Mua dhe i të po vëvtoj e hipur mbi gomarin e qojtur u fejrë, duke qëndruar pas pe i kamberit pa që a qofë mbi të, dërguar i Allahut më pyeti, o mua A e ditë të drejtën e Allahut mbi robërit e ti dhe të drejtën e robërve ndaj Allahut? Unë i thash, këta më e di Allahu dhe i drguari i ti, atëhere pe i kam beri pa që aqof në bita urdhëroj. E drejta e Allahut mi robërit e ti, është që ata ta adhurojnë, ti bëjnë i dhe të mos i përshkryen shok as një sendë. Kurse e drejta e robër ndaj Allahut, është që a i të mos i dënojë ata të cilët nuk i përshkryen shok. Kur e pyeta, o i dërguar i Allahot, a ti përgëzoj njerëzit për këtë lajmë? I dërguar i fisnik u përgjigj. Jo, mos i përgëzo, sepse duke i besuar kësaj e mund të lirohen, neglijohen. Si pas asaj që trasmeton a ishja, i dërguar i Allahot pa që a qofën bita e ka urdhëruar. Tek Allahu vepra më e dashur, është ajo që është e vazhdueshme, qoftë edhe pak. Si pas asaj që trasmeton e buhurere, pe i kamberi pa që qoftë në ditë e ka urdhuruar. Allahu i madhuruar thot kështu, ku shtë regonë armisi nda një të dashuri, mikut tim, un i shpal luftë të ti. Robi im nuk mund të më afrohet me diçka më të dashur se sa me atë që e kam bërë farzë. Robi im vazhdon të më afrohet me i badete në file, dërsa un e dua atë. Dhe kur ta dua, un bëhem veshi i ti tij që dëgjon, syri i ti tij që sheh, dora e ti tij që prek dhe këmba e ti tij që ecën. Nëse kërkon diçka, sigurisht që do t'ja jap. Nëse kërkon mbrojtje, strehim, padyshim që do ta mbroj. Sipas asaj që transmeton e buhurëre, Pejgamberi pa që qoftë në bitë ka urdhruar. Ihsan, mirësi, do të thotë të adhuroshë Allahun si kur të shohoshë atë, me gjithë se ti nuk e shë, a i të shëty. Mua dhe i bënë gjëbeli, i cili bëhet musliman në moshën 18 vjeqare, merë pjesë në beslidhje në akabes dhe bashkë me të dërguarin e Allahut merë pjesë në të gjitha betejat, përfshira dhe betejat e bedrit dhe të uhudit ka qenë një nga sahabët e shquar. Disa herë është nderuar me komplimentet e pejgamberit paqja qoftë mbi të. në bitë, me diturinë e tij mbi Kur'anin fisnik dhe rreth asaj se çka është halal dhe haram, fikun ka qenë ndër më të spikaturit në mesin e sahabëve. Pra në periudhën e të dërguarit Allahut ka qenë një ndër sahabët që mund të jepte fetva në lidhje me çështjet fetare. Pikrisht për shkak të këtyre veçorive, i dërguar i Allahut pa që qoftë mbi të, e mronë atë një menë si administrator u dheqës. Muadhi ka marrë pjesë në disa ekspedita bashkë me të dërguarin e Allahut, shumë herë ka uftuar bashkë me të. Në një rast, gjatë një prej këtyre uftimeve që ndronëte, në ulsën e prapë me të shalës së kafshës e të dërguarit e Allahut pa që a qoftë mbi të. Ky rast ishte një ndër momentet kur Muadhi fizikisht ishte ma afer të dërguarit e Allahut me s'tyre gjende vetëm pjesa e prapme, vetu la shalis. Muadhe i cili qëndron të pas ti, i dërguar i Allahut e thiri. O muadhe, a ju përgjigj, urdhroj i dërguar i Allahut. Pas pak i dërguar i Allahut, e thiri edhe një herë në të njëtën mënyrë, dhe muadhe i ju përgjigj njësoj, urdhroj o i dërguar i Allahut. Pas i ecen edhe pak, i dërguar i Allahut sikur dëshironte t'ia tërhiqte vëmendjen bashkëbiseduesit në një temë të rëndësishme, edhe një herë thiri: O Muadh, përsëri përgjigje nga Muadhi ishte: Urdhëro i dërguar i Allahut. Në këtë rast i dërguar i Allahut e pyeti: A e ditë të drejtën e Allahut mbi robërit e, e tij? Kur Muadhi i përgjigjet: Këtë mësmiri e di Allahu dhe i dërguari i Tij, Pejgamberi pa që e qovë mbi të urdron. E drejta e Allahut mbi robrit e ti, është që ata ta adhuroj, ti bëjnë i bëjni badet dhe të mos i përshkruen shok as një send. Pas një kohë të shkurtër për së o muad, nuk e kishtë përfunduar atë që kishtë e për të thënë, por muadhi ju përgjit njësoj. Urdro i dërguar i Allahut, i dërguar i Allahut, vazhdoi. Nëse veprojmë kështu, a e ditë të drejtën e robërve ndaj Allahut? Muadhi i përgjigjet. Këtë mos miri e di Allahu dhe i dërguri i tij. Atëherë ai urdhëron. E drejta e robërve ndaj Allahut është që ai të mos i dënoj ata. Muadhi u emocionua nga këto që dëgjon dhe pyet. O i dërguari i Allahut, a ti përgëzoj njerëzit për këtë lajm, kurse i dërguar i fisnik i përgjigjet. Jo, mos i përgëzo, sepse duke i besuar kësaj myshdeje, mund të lirohen në glizhohen. I badeti, i cili përcaktohet si e drejta e kryu e si madhruar mbi i robrit e ti, shprej që limin e kryimit njëriut. I badeti është një e vërtet, fakt që i jep vlerë njeriu të para krijuesit. Allahu e ka krijuar njeriu në formën më të bukur dhe gjithçka në gjithësi e ka ofruar në shërbim të tij. Njeriu të cilin e ka caktuar si udhëheqës në tokë e ka pajisur me aftësi të larta të cilat nuk i janë dhënë asnjë krijesë tjetër, siç është shfrytëzimi, përdorimi i mendjes, logjika, meditimi dhe vullneti i lirë nga njeriu të cilit i janë dhënë këto veti ka kërkuar vetëm ti robërohet atij. Në lidhje me këtë duhet të thënë se robëria ndaj Allahut nuk duhet kuptuar me logjikën e zotrisë dhe të sklavit, Pra ata adhurosh atë pa pasur të drejtën e lirë të zgjedhjes. Përkundrazi, e robëria ndaj Allahut do të thotë që duke shfrytzuar lirinë e zgjedhjes pranë bazë të dëshirës lirë, të respektosh vullnetin, urdhrat e Allahut, të braktisësh dëshirat dhe kërkesat e epshit, nefsit dhe të jetosh në përputhje me porositë e Allahut. Ibadeti si e drejtë e Allahut mbi robin e tij përmban kërkesën që njeriu të jetojë gjithnjë me vetdijen e falënderimit ndaj Allahut, i cili i fali njeriu gjithçka që posedon. Në kuadër të kësaj, i dërguari i Allahut urdhëron Të gjithë ju çdo ditë gëdhini në mëngjes me borxhin për të dhënë sadaka për çdo nyje të trupit. Çdo namaz që fal personi është sadaka për të. Çdo agjërim është sadaka. Çdo kryerje e haxhit është sadaka. Çdo të zbi dhe çdo të gbir është një sadaka. Ta përshëndesësh me selam atë që e takon është sadaka. Të ftosh në veprat mira dhe të ndalosh nga veprat e këqija është sadaka. Te largosh nga rruga një pengesë që i pengon kalimtarët është sadaka. Madje të kesh marrëdhënie intime me bashkëshortën është sadaka. Kështu që njeriu nuk duhet të harrojë asnjëherë se ai që i jep mundësinë për të zgjuar çdo mëngjes është Allahu dhe duhet ta mbajë të freskët të vedije duke bërë ibadet. Ibadeti është koncepti që e robi njeriu mund të vendosë lidhje komunikimi me Zotin është shprehje, prezantimi gjendjes njeriu të pando një mjet apo ndërmjetësim te krijuesi i madhruar për çka njeriu gjithnjë ka nevojë. Mu për këtë shkak robi në çdo paraqitje para Zotit në namaz lexon ajetet. Çdo lavdrim, hamd i përket Allahut, Zotit gjithësisë, mëshirues dhe përdëllimtar i madh, sundues i ditës së gjykimit. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. U dhëzona në rrugë të drejtë, në rrugën e atyre që u këdhuruar mirësi, e jo në rrugën e atyre që kanë shkaktuar pezmin tëndë, asë në rrugën e atyre që janë të humbur. Në këtë mënyrë, a i fillon punën duke lavdruar kryuësin, pranon pa fuqin vetë, i përullet zotit vetë, kërkon ndihmë prej ti dhe i lutet ati që në vazhdimësi ta përforcoj në udhëzimin dhe adhurimin dhe i ti. Pikërisht kjo është vëdia i badetit, ndërgjeq shmëria e robris. Islami kërkon nga shdo adhruesi Allahot që më spakun dhe i farzeve të posedoj vëdia i badeti. Mu për këta rësye, i dërguar i Allahot ka urdhruar. Islami është indërtuar mbi pesë baza Dëshmimi se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi, pa që qofë në bitë, është i dërguar i ti, falje e namazit, dhenje e zekatit, kryerje e haqit dhe agjerimi i muajt Ramazanit. Në këtë hadith, i dërguari i Allahut ka numuruar minimumin e detyrimeve, farzet në fushën e ibadetit, pra ka përmendur i badetet e regullta me zbatimin e të cilave është i obliguar gjdo individ që e pranon islamin dhe që ka mundësi të realizohi ato. Pika më e rëndësishme në këta hadith që tërhejgjë vëmendjen i dërguar i Allahut, është ajo se katër themelet kryesore të adhurimit janë dërtuar në bibazën, nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti që do të thotë se këto i badete që zbatohen me trup, kanë kuptim bashkë me imanin në zemër. I badete të cilave u mungon imani nuk kanë do një kuptim tjetër përveç se janë lëvizje formale. Në këtë kontekst, në një rënan i badeti fiton kuptim, dhe nga anë tjetër edhe imani forcohet në përmjeti badetit dhe reflektohet në jetën e përdiqme. Kur të analizohen kapitujt e libra dhe të adithit mbi imanin dhe i badetin, do të shiet se pe i kamberi pa që a në bitë, i ka trajtuar në mënyrë intensive raportet iman i badet. Në këtë kontekst, për të arruajt u rimanin dhe për të reflektuar atë në jetën e përdiqme, robi duhet të vazhdoj me i badete. Allahu i madhëruar e ka urdhëruar pe i kamberin pa që a në bitë, të bëj i badet derin vdekje. Edhe i dërguar i Allahut shpeshere ka përsëritur fjalën. Tek Allahu vepra më e dashur është ajo që është e vazhdueshme, qoftë edhe pak. I dashuri pejgamberi ynë sa herë që i kërkonin njohuri, dituri mbi Islamin dhe imanin, gjithnjë më së pari u numëronte ibadetet farze. Islamin dhe imanin pothuajse i ka konsideruar identik me ibadetet themelore farze. Në librët e atë dithëve gjendën shumë shembuj të këtil. Një ditë pas një rrugët gjatë dhe të vështirë nga Bahreni, vjene me din një delegacion prej 18 veta shifisi të Rabia, pjestartë degës Abdul Kajs. I thonë pe i kamberit, Namso, këshillot diçka thelbësore, konqize, dhe net jamsojmë popullit tonë e në këtë mënyrë të hymë në gjenet. Nda i kësaj kërkese, i dërguar i Allahut i urdhron ata që ti besojnë Allahut që është një i vetëm. Dhe pas kësaj i pyet, a e dini që do të thot ti besoni Allahut që është një i vetëm? Ata i përgjigjen, këtë mos miri e di Allahut dhe i dërguar i ti. Atere pe i kamberi urdhron, kjo do të thotë, të besosh se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Tij, të falësh namaz, të japësh zakat dhe të agjërosh muajin e Ramazanit. Pastaj i përcjell ata duke u thënë: Mësojini mirë për mëndësh këshillat e mia dhe u shpjegoni edhe pjesëtarëve të fisit tuaj. I dërguari i Allahut në hadithin e njohur si hadithi i Xhibrilit, pyetjes ç'është Islami, i përgjigjet në këtë mënyrë